Mortaliteti në vitin e parë të jetës është edhe më i lartë. Guriel Nasto, nga materniteti Koço Gliozheni, thotë se 5 janë shkaqet kryesore të vdekjeve të foshnjëve. Përsa i përket vdekshmërisë foshnjore, konsiderohet vdekshmëria që ndodh brenda vitit e parë të jetës. Shkaqet më madhore të vdekshmërisë foshnjore, që përfshin dhe periudhën neonatale, pra periudhën brenda 28 ditëve të para të jetës, janë kryesisht defektet e lindura, pra anomalitë e lindura të zembrës, të mushkërisë, anomalitë e lindura të traktit të ushqyerjes, pra traktit digestiv. Një shkak tjetër madhor është lindjet parakoje dhe lindjet që janë shumë parakoje, pra prematurët e thellë, që ndryshe e quajmë ne. Një shkak tjetër madhor është vdekja e papritur, që ndodh sindromi i vdekjes së papritur, që ndodh tek fëmijët brenda vitit të parë të jetës. Mbytjet si pasojë e kapërzimit të trupave të huaj në rrugët e frymëmarrjes dhe komplikacionet që vijnë gjatë shtatzanisë. Në disa raste janë edhe kushtet që nënat e vijojnë shtatzanin. Mjeku thotë se për shkak të situatave të ndryshme, ndër të cilat edhe depresioni, ka nëna të cilat janë konsumatore të substancave narkotike, duhanit dhe alkoolit. Rastet më qetësuese janë rastet të nënave të cilat kanë probleme shëndetësore, kryesisht nënat me diabet, nënat me tension të pakontrolluar të arterial, nënat të cilat janë me kushte social-ekonomike të ulta, të cilat mund të përdoruse të drograve të ndryshme, përdoruse të alkoolit dhe konsumit të duanit gjatë shtatzanisë. Këto janë grupi nënave të cilat kanë një ndjekje më adekuate në drejtim të shtatzanisë. Gjithsesi, edhe depresioni është një ndër shkaqet që sjellin komplikacione gjatë shtatzanisë dhe rrjedhimisht në drejtim të komplikimeve që mund të kenë për bebin. Për fat të mirë, gjatë periudhës së pandemisë në maternitetin Koço Gliozheni nuk ka humbur jetën nga Covid asnjë foshnjë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.